Pra të ndruar shikus, patet mundësi të shikoni historinë e Kosovës në pikat të shkurtërta, qënë nga vitin 1389, përkatësisht beteja Kosovës, e deri në futjen e trupave të NATO-s në vitin 1999. Por, cila është e vërteta shqiptareve të Kosovës? Ne i thamë në këtë kronikën që sa po e ndoqëm, do më thonë, historinë e Kosovës, e ndoqët, a imi ne dardanët e dikurshëm, kur erdhën sërbët në këto anë, çfarë ndodhi me popullin autokton të këtyre anëve, kush ishin në fakt popull vendas gjatë periudhës së sundimit të perandorisë osmane. Këtyre pyetjeve do të mundohemi që sot japim përgjigjen e emisionit Rendezvous. Dhe për këtë temë kemi ftuar 5 mysafir, i pari që vjen për të diskutuar për këtë temë në anën time të djathtë është osmanologu Nehat Krasniqi, i nderuar mirëse në studio. Në studio kemi historianin Uri Begjeti, mirëse në studio. Sigjeta. Profesorin e lëndës shteti së drejtës Muhamet Kelmen, profesor mirëse në studio. Sigjeta. Historianin Muhamet Mala, profesorin për mirëse në studio. Përshëndetje, mirë së gjetëm. Si dhe historianin Frashër Demer, Frashër mirëse në studio. Mirë së gjetëm. Të nduruar shikues, për të hapur këtë debat, ne do të transmetojmë një kronikë e cila flet për librin e historisë për klasën e 6 në Republikën e Serbisë, ku mes tjera shkruhet: Slavët e vjetër ishin pritur në gatishullin balkanik nga ilirët vendas, të cilët me pasu shpërndarën në disa fise dhe njëri prej këtyre fiseve mbijetoi. Popujt e Evropës perëndimore në shekullin 20 këtë fise njohën me emrin shqiptar. A do thotë kjo se gjenerata të reja në Serbi po e mësojnë, kanë filluar të mësojnë realitetin? Në fakt kjo është kohë të fundit dhe diskutim shumë ose debat i madh në Serbi pikërisht për këtë libër të historisë. E shikojmë këtë kronik me pas kthehemi në studio. Serbët kanë libra shkencor të pseudo-historianëve të tyre që përpiqen të argumentojnë se edhe Adami dhe Eva flisnin serbisht, se serbët janë kombi më i vjetër në rruzullin toksor dhe se prej kombit serb lindën kombët dhe gjuhët tjera. Por kohën e fundit shihet përpjekja që kombi hynor në thonjza të zbres shkallëve të poshtë, të prek realitetin. Në librin e historisë për klasën e 6 të këtij shteti shkruan: Slavët e vjetër ishin pritur në gardishullin Ballkani nga ilirët vendas, të cilët më pas u shpërndan në disa fise dhe njëri prej tyre mbijetoi. Popujt e Evropës perëndimore në shekullin 20 këtë fise njohën me emrin shqiptar. Ky libër i autorit Radeta Mihalčić, për nxënësit e klasave të 6 të shkollave fillore në Republikën e Serbisë, vazhdon të mbetet temë për opinionin publik sërb, pasi në të thuhet se shqiptarët janë vendas të këtij gatishulli dhe se kanë ardhur në Ballkan shumë më përpara se sa slavët. Për të qenë më të qartë, jemi duke folur për ilirët, fiset ilire me shkallë të ndryshme civilizimi që populluan Ballkanin perëndimor dhe prej të cilëve rrjedhin edhe shqiptarët, si që njohën edhe nga popujt dhe vendet e Evropës përëndimore. Ka shkruar e përdishmja sërbe telegraf.rs. Në këtë liber, në leksionin Slavet e Jugut dhe Vendasit, në mes të tjera shthuat, me gjithë këtë Vendasit, që kanë jetuar se bashku në grupe më të mëdha nuk u slavizuan. Shqiptarët ruajtën gjuhën, doket, zakonet dhe simbolet tjera të tyre kombëtare. Një pjesë e Sloveneve të ardhur pranoi gjuhën dhe zakonet e shqiptareve dhe u asimilua, thuat në këtë libër. Redaktori në Institutin për Tekstet Shkollore të Historisë, Nebojša Jovanović, shpjegon dilemën me të cilën një pjesë e serbëve asesi nuk mund ta pranojnë, pasi disa prej tyre besojnë se edhe Adami dhe Eva flisnin serbisht. Sipas tij, në publik është folur shpesh në kuptimin pozitiv apo negativ rreth nevojës për rishikimin e historisë. Disa janë të friksuar dhe denojnë çdo përpjekje për të rishikuar historinë, ndërsa të tjerët shtrojnë nevojën që më në fund të diskutohen disa gjëra, të shkruhen sakt dhe të flitet me ndershmëri. Është edhe pala e tretë që abuzon me këtë situatë, duke paraqitur atë sikur historia do të kthehet me kokë të poshtë, ka thënë Jovanović. Ai është referuar librit të historisë e jo disa librave shkencorë me të cilët sipas tij është bërë përpjekje që më pseudo-histori e teza të ndryshme të tregojnë se serbët ishin njerëzit më të vjetër, që madje Adami dhe Eva ishin serb dhe flisnin serbisht, dhe që nga kombi serb dhe serbët lindën të gjithë popujt dhe gjuhët tjera që ekzistojnë në ditët e sotme.
Ne jemi një kom që është krenar për historinë e tij të lavdishme dhe kemi rasin që për këtë të dëgjojmë diskutimet e hapura dhe shumë të nxehta në rrugë, në një bar, në tubime dhe festime. Por kur diskutohet kjo temë, të vetmi që heshin janë historianët, sepse ata nuk i pyet askush asgjë dhe librat e tyre nuk i lexon askush. Shumë herë kam qenë dëshmitar në situata të tilla. Shumë herë jam bindur se literatura kryesore këtyre historianëve është interpretimi i historisë, lënd në cilën ata vet dikur janë vlerësuar me një dysh, ka thënë Jovanović. Kur këta njerëz marrin në dorë librin e mësimit të fëmijëve të tyre, ata më të vërtetë kuptojnë se disa mësime kanë ndryshuar. Megjithatë, përshtypje të tillë do të kenë edhe ata që kishin 5 në histori, sepse disa mësime nga historia me të vërtetë kanë ndryshuar. Për shembull, sot në tekstet shkollore të historisë mësohet shumë rreth luftës së parë botërore sesa mësohej më parë, kur e tërë lufta e parë botërore përshkruaj mësohej në një orë mësimi, ka thënë Jovanović. Por telegraf.rs e ka vështirë të pajtohet dhe vazhdon të komentoj librin, i cili thot gjysmë të vërtetën. T'ju kthehemi edhe njëherë shqiptarëve. Pra, kur arritën serbet në gadishullin balkanik, ata gjetën ilirët. Ky popull i quajtur ilir u nda në fise dhe njërin prej tyre Evropa perëndimore në shekullin e 20 i quajti Albanians. Ata e quajnë veten e tyre shqiptar dhe nga këtu rrjedh emërtimi shqiptari. Kur atyre ju referohen serbet, shkruan telegraf.rs. Duhet të theksohet se shqiptarët, gjoja fisi shqiptar në historinë e tyre të gjatë, ndryshe nga pjesa tjetër e ilirëve që kishin shtetin dhe qeverinë e tyre, madje edhe mbretër si mbretreshën Teut me kryeqytetin e saj në Risan e të tjerë, nuk përbënin një kom kushtetues. Dhe në këtë drejtim, ata u emancipuan vetëm në shekullin e 20, komenton e shokuar dhe e zhgënjur telegraf.rs. Pra të ndruar shikues, patë mundësi të shikoni këtë kronikë e cila solli disa informacione për një debat që kohëve të fundit është i hapur në Serbi, lidhur me të vërtetën e shqiptarëve të Kosovës dhe ilirëve natyrisht si popull autokton dhe ardhen e slavëve në Ballkan. Pra, profesor Mala, si e komenton ju si historian këtë debat që është në Serbi e që natyrisht lidhet gjithsesi me ne shqiptarët? Unë e konsideroj si një nismë pozitive dhe një uguri mirë që përfundimisht në Ballkan të përfundojnë ato teori të cilat faktikisht teori historike të pavërteta të cilat në një farë mënyre kanë qenë në shërbim të projekteve pushtuese të shteteve balkanike. Është fakt i pa diskutueshëm se kur doherë në territorin e trazuar të Balkanit, ekspeditave ushtarake ju kanë parapri teorite ndryshme të cilat kanë kërku mbështetje qoftë historike, qoftë fetare, qoftë kombëtare. Në një farë mënyre, ato teorik janë munduar të gjejnë një element i cili do të amortizonte efektin e potencuar efektin e dukshëm të dominimit demografik të shqiptarëve në këto territore. Sidomos, ky element vlen për shekullin 19 dhe për shekullin 20, ku ekspanzioni i shteteve balkanike në rradh para atyre slave po edhe greke e kishte dedikuar territorin shqiptar si një prelufte dhe në këtë kontekst e kërkoj edhe burimin e këtyre teorive të cilat i kanë deviju këtyre vijave të vërteta shkencore. Si duket tani pas gjithë këtyre luftrave, opinioni në Serbi në radhë të parë, opinioni intelektual që është i thirur të i parapri këtyre zhvillimeve, i ka vrejtur ato gabimet e së kaluarës dhe dal nga dal pi kthehet një realitetit të cilin ne e kemi thonë ma heret, po shpesh herë është marë si subjektiv. Në fakt, të gjitha këto që po i themi, burimet i kanë në projektet politike të cilat nuk i kanë leju me dalë në sipërfaqe të vërtetat historike. Madje mund të themi se në Ballkan kurdoher aleancat kanë funksionu qoftë në bazë të lidhjeve etnike, qoftë në bazë të lidhjeve gjuhësore, qoftë në bazë të lidhjeve fetare dhe duke mos qenë pjesë e këtij mozaiku shqiptarët nuk kanë pas mundësi të marrin pjesë në këto projekte dhe këto projekte janë kryer patyne. Nuk
pa pjesëmarrjen e tyre. Nuk jo madhërusin ndër një teorie të konspiracionit e cila mund të kuptohet se të gjithë kanë punuar kundër shqiptarve, mirë po realiteti në fakt në periudhën e zgjimit të nacionalizmave në Ballkan, sidomos të shteteve slave që e kishin tutor një parandërit e fuqishme çfarë ishte ajo ruse, e kishin në nëmbikëqyrje dhe e inicun. Këto elemente, nëse i kërkojnë bazën e këtyne teorive, thash e kanë bazën politike. Dhe baza politike fillon pikrisht me krimin e atyne projekteve të megali ideës, projektin e nëqërtanjes, të shoqëruar mandej nga elementet politik. E kemi një kombinim të elementeve politike me elementet intelektuale. Nëse i kërkojmë bazat e këtyre teorive, mund t'i kërkojmë që nga kriza lindore e shekullit 19, respektivisht nga përpjekjet e Rusisë për të depërtuar në territorin ballkanik, edhe lufta e Krimes, mandej pikrisht si rezultat i këtyre forcimeve ose avantimeve të elementit slav, e kemi edhe shpërnguljen e madhe të shqiptarve si rezultati luftrave 1877-1878, të cilat mandej duhet të arsytoshin me argumente historike. Dhe më thonë, baza e këtyre teorive, cilat nuk kanë dalë në si përfaqen kuptimin real, po jo në byllë nga politika, është pikrisht në kuptimin politik, respektivisht në kuptimin geostrategik. Prandej, shiquar nga ky kontekst, si duket tani në Serbi, me qenë se ata deri diku e kanë byllu kapitullin e luftrave, atëre ju kanë rikthy një realiteti i cili realitet në fakt me vitet e tëra, sidomos në formën e ekspanzioneve që Serbia dhe shtetet tjera i kanë ndërmarë, kanë pas nevoj për një mbështetje historike. Prandej, këto teori të cilat nuk kanë një bazë reale, tani e tutje besoj që në Ballkan do të shtrohen qetë, pa emocione, pa prejudikime, para prake, pa konstrukcione, edhe vërteta do të dalë në shesh. Mirë po, ndoshta është e keqe që shpesh herë për këto gjana po debatohet në mënyrë jo profesionale. Kjo është e meta shumë e madhe, pse për arsye se historia është një shkencë shoqërore, një shkencë që i ka ligjet edhe i ka metodat e hulumtimit. Shpesh herë në histori më shumë se në cilën do fush tjetër ka diletantizëm të theksuar, edhe ndoshta pikrisht neve po na vështirësojnë punën, po këto debatet në publik që janë kove të fundit të ne? Po, edhe debatet në publik që kanë ndikim bukur të madhë në krijimin e mentalitetit kolektiv, po, jonë debatet të cilat udhëheqen ose dhe debatohen nga njerëz të cilët nuk i njohin ligjet themelore të historisë, por interesat ndryshme dhe na e vështërsojnë këtë punë ose këtë nismë të drejtë që gjanat dalë nga dalë të vihen në binar. Në fakt, ndoshta debatet që i kemi ndëgju për perandorinë osmane, për çështjen e shqiptarëve, prezencës që ju tani e keni shtruar si temë, mu më pengon e marrin e mrust për gjithshëm. Për shembull, flitet për perandorinë osmane. Perandoria osmane është një emrus i përgjithshëm që e ka fillimin edhe përfundimin. Një periudhë 700 vjeçare. Ata që si njohin ligjet e historisë e kuptojnë se nuk e kuptojnë se një i njajti proces nuk është i njajtë në kohëna edhe në hapsirat njajta. Për shembull, perandoria osmane ka një histori diku në 700 vjeçare, prej vitit 1299 deri 1923. Ajo nuk është e njajta në shekullin 15, edhe nuk është e njajt në shekullin 19 ose 20. Ndërsa e marrën si term perandoria osmane, po të lutem për kufizon kohë edhe në hapsir, reflektimi në raport me shqiptarët i perandorisë osmane, merret general, edhe i kemi dy ekstreme, ishte e mirë në raport me shqiptarët ose ishte e keqe, pa e përkufizuar në cilën periudhë dhe në cilën hapësirë, pse këto kanë dallime, këto janë ligjet që se cili historian i din. Perandoria osmane, shekullit 13, shekullit 14, betejës Kosovës, nuk është ajo perandoria shekullit 20, ose fillimit shekullit 20. Edhe këta e marrin përgjithsim. Ok, po prandaj na dhe po jemi këtu, profesor, për me analizu, do më thonë, por fillimisht duhet që ta analizojmë këto rreshtat të cilat i shkruan libri i historisë klasës 6, edhe prandaj dalim edhe tek periudha e perandorisë osmane. Profesor Begjeti, këtu pra në këtë libër thuhet që popujt e Evropës perëndimore në shekullin 20 këtë fisën njohën me emrin shqiptar. Është saktë kjo? Së di. Se kam lexuar librin mund të gaboj. Jo, kështu që shkruan, a është saktë, domethënë që nuk e di, nuk e kam lexuar librin, nuk e kam bërë një ekspertizë apo dhe një analizë. Prekur ne nifemi si shqiptar, po duhet të thënë.
është një fëmijë që në shekullin e dy njihemi si shqiptar, shumë më herët njihemi si alban, njihemi shumë më. Do të thonë edhe ne këtë që shkruan ky libër, këtë ka gabim. Që gjatë tani mos kapim për fjalë, ju paraqitet një kronik, ju paraqitet një kronik në televizor. Ne pam kronikën, ne nuk e kemi parë librin, nuk e kemi pas librin që ta përmendim. Unë se kam lexuar librin që ta mendimin tim kritik. Çështet në Gjenezës është ka qenë debat shumë i madh shekullin 19 dhe 20. Edhe në debat ka pas në mesin historianëve shqiptar. Nuk diskutohet që shqiptarët kanë qenë prezent edhe në hapësirën ku jetojmë këtu në Kosovë. Mbasi shpe periudhave historike, herë më shumë, herë më pak, herë të kurrë, herë në zgjeruar. Kjo ka ndodhur edhe me popujt tjerë, vetëm jo me shqiptarët. Sa i përket pikpamjet të historiografisë serbe në raport me shqiptarët me në Gjenezën, edhe aty kanë pas debate të ka pas historian serioz serb që ka njohuret në Gjenezën dhe kontinuitetin e rrugës shqiptar, mandej për shkaqje politike është mohuar e punë. Kanë bërë përpjekje të nxjerrë shqiptarët si ardhacak dhe ka lloj mendimesh nga më ekstremet për këtë çështje. Një gjë ka një konsenzus ndër historian serioz po themi të Ballkanit në përgjithësi dhe magjor që në Ballkanin Perëndimor ka jetuar një popull, fjala është popullin shqiptar, i cili herë i tkurur, herë i zgjeruar, ka qenë prezent dhe ka pas një kontinuitet me erët që nga bota antike deri në shekullin 19, kur ata kanë filluar të artikulojnë idetë e tyre politike. Kjo është e pranueshme. Një debat serios në mesin historianëve perëndimor është te kontinuiteti iliro-shqiptar që themi ne, që kjo është thënë shumë herë, ka që mendojnë që është e tepruar nga shkenca shqiptare, por me gjithë shqiptar, ku do që jetojnë sot shqiptarët, këtë janë debatet kryesore për mendimin tim, por prezenca ka qenë e tyre, ka qenë, janë zgjeruar për mendimin tim ko pas kohë, janë të kurur, ka pas gjerim ndërtim të Greqisë në shekujt 11, 12, 13, deri 14, mandi janë të kurur, natyrisht, ka pas gjerim edhe gjatë periudhës Osmane, pjesërisht, në detim të zonave verilindore, jo zgjerim në të kuptim që s'ka pas shqiptar, por është rrit elementi shqiptar, është shtuar në peshë elementi shqiptar, këta janë pikpamje që vetëm të mijet personale, se pikpamje të mija nuk i bëj publike këtë me saksi sot, por janë mendimet të shumë historianëve serios, që janë marë me problemet e Balkanit në përgjithësi, po edhe të shqiptarëve në veçanti. Unë sërish po du të mbetë të kjo fjalia, profesor. Të cila fjalia? Slavët e vjetër ishin pritur nga dishullin Ballkani nga Ilirët vendës, të cilët me pasu shpërndar në disa fise dhe njërë për këtyre fiseve mbjetoj. A është sakt kjo? Ose frashë edhe mund edhe ju të ndërlidheni? Një gjë ditë me saksi që kur kanë ardhur slavët këtu, kanë ardhur si valet e... Kur kanë ardhur? A ditë prafërsisht? Slavët kanë filluar të kalendanubin që shekullin 5, 6, 7... Po. Por slavat në Kosovën e sotshme nuk janë vendosur këta shekuj, janë vendosur më vonë. Disa shekuj më, valet e para të goditjes kanë qenë si valet e detit. Mande ata kanë pas të kurit e tyre, se ka pas një tampon zonë mande mes tyre. Tampon zona më e madhe, që edhe një fat për shqiptarët është oaza e madhe e hungarezve dhe romunve, dhe romun dhe hungarezët kanë qenë një mur pothuajse natyror që e kanë dalat atë valen permanente të botë të slave, dhe shpesheri ka orientuar në drejtim të Seranikut apo në drejtim të Konstantinopolis. Për ndryshe, po mos kishin ardhë magjarët, që marrin rrugë kalimit kresore të Balkanit qëndror, në mbas të mund kishmi pas të edhe rrëdhoj tjetër historike, po këto janë hipoteza, këto janë hipoteza që fillojnë, po të kishë ndodhur, si të kishë qenë kështu, si kishë përfunduar e kështu me radhë. Po, Frosher? Edhe unë përkrasi ides kur ka reflektime pozitive edhe në kuptimin e ulumtimeve shkencore dhe në kuptimin e qasjeve treja lidhur me ulumtimet shkencore dhe me faktet historike, po si do qofë nga kronika që ju e shfaqet këtu, dhe më thonë shjet një ide e vogël se ka një qasje pozitive, po në basa sa ideje tradita vazhdanë. Qa po du të thëmë me këtë punë? Ty thuj për një fjesë shqiptari cili dhe me thënë shekull 20 u njoftë si shqiptarit tjere tjere këtë, pa vërteta historike, sëpse shqiptarit ka një zhvillim kontinuel, dhe me thënë, që nga ades po nisemi nga teoria pelazike, sëpse ka kontestime këndej dhe andej për teorin pelazike, po nisemi nga jo që e gjithë historiografia botërore praktikisht e pranon të teoria ilire. Dhe teritoret
pjesa më e madhe e territoreve të sotme të Ballkanit, duke filluar ndoshta që nga kufiri sotëm me Austrinë deri në Greqi, ishin të banuara me fise ilire. Pra nuk bëhet fjalë për një fis ilir, i cili më vonë quajë shqiptar, bëhet fjalë për shumë fise ilire. Dhe historia ndaj këtyre fiseve ilire ishte e pamëshirshme. Dhe në një farë mënyre, territoret e ilirisë dikurshme u tkurën, domethënë dhe kemi këtë gjeografi shqiptare që e kemi sot. Pastaj për të dalur tek koncepti arbër, ka i vazhdimësi këtu. Ilirët thuhet sipas gjitha studimeve që arbri të quajtën bazuar në emrin e fisit ilir të albanëve. Dhe pastaj termi shqiptar të huajt na quajtën albanez e tjerë. Domethënë kjo është vërtetë historike që pranojnë gjithkund. Dhe mua më çudit një fakt dhe duhet ta ndaj me juve dhe me shikuesit tuaj. Në kontaktet tona që kemi në konferenca ndërkombëtare dhe në aktivitetet ndryshme, ma gjë edhe në këtë pamje që përshfaqet aty, më thonë prapa, edhe serbet, edhe greket, edhe kanë mendime krejtësisht tjera lidhur me shqiptarët dhe lidhur me historinë e shqiptarëve. Por, në komunikimet, do më thonë, që kemi pasur, ata arsytojnë që në qose nuk e mbron konceptin nacionalist, serb, të trashëguar, atër praktikisht s'ke ku kthesh në Serbi. Do më thonë, në Serbi është jashtëzakonisht e vështirë që edhe shkencëtarë dhe politikanë dhe politologë e tjerë të marrin guximin për të thënë një të vërtetë. Gjithashtu edhe greket, do të thonë historiografia moderne greke, kanë një çasje më pozitive, të paktën në komunikimet ndërkombëtare që bëhen, kurse kur kthehen në Greqi dhe këta ruajnë atë traditën e tyre, sepse në Greqi bile etiketohen dhe shigjetohen pamëshirshëm njerëzit, domethënë me një mendje pak më të hapur, me një mendje pak më të ndritur, pak më pro-evropian, ideator të koncepteve që duhet bërë vlerësime dhe rivlerësime e tjerë e tjerë. Kështu që po mendoj që është mirë, domethënë kjo punë kur fillohet të bëhet diçka pozitive, natyrisht edhe në mesin e studiuesve shkencëtarëve shqiptar ka debate të ndryshme pro dhe kontra. Janë konceptet bazuara, disa dhe të pabazuara, por e mirë asë mirë dhëtë kishtë qenë që me aspekte dhe me historit të mësë meren politikant, të mësë meren njerëzit ignorant, të mësë meren njerëzit e religionit, po të meren me punët e veta, me aspektet veta e tjerë, në mënyrë që neve të nga kryojnë hapsira, sepse të ju themë sinqerisht një fjali, pavarësisht nga kush do që thuhet, pastaj neve historian të pojekum shumë zërë, ma dje duhet bëmë edhe grupe për të argumentuar një të thënë nga një njeri që nuk është i thirur për çështjet historisë dhe nga konceptet që janë përputhje të plot me historiografinë serbe dhe me konceptet serbe ndaj shqiptarve, si që është rasti për shembull i prurjes shqiptarve në kohën e perandorisë osmane, sepse gjëja në Kosovë nuk paska pas shqiptar para se të vijë perandoria osmane. Prandaj po them që duhet krijuar kushte dhe mundësi që historianët ta bëjnë punën e tyre. Kanë shqiptarët mjaft historian serioz, okay. Madje duhet të bashkëpunuar me historianë. Ju dole tamam aty ku ne edhe faktikisht do ta zhvillojmë diskutimin pikërisht për të vërtetën e shqiptarëve të Kosovës, kush jemi ne? Dhe profesor, a desh të mund të lidh me këtë deklaratën jo, po këtë librin e historisë, domethënë. Desh vetëm të falenderoj spori për ftesën. Unë nuk i takoj grupit të historianëve, se shumë historian, jam atje për merë me shtetin dhe të drejten, po natyri shteti dhe drejta kanë lidhur me dhe me historinë, dhe në këtë kontekst ndoshta kam edhe informacionet të natyres historike, apo ma mirë të themit, të zhvillimit të popullit tonë në përgjithësi. Unë e shof një iniciativë të tillë, një iniciativë jashtëzakonisht në pikpamje krejtësisht tjera. Në pikpamjen e tillë se këtu në Ballkan, pas ka qenë një fis, që ka prit me dur hapur një pushtuës i cili të vjen, dhe se ne pastaj kemi shku dhe gradualisht shumica jenë të kurë në përmendit të ndryshme, apo si që thot në shkencë në përmendit kontinuar malore, kanë shku ose ku e diun tjetër, dhe kanë kriju ka arë Serbia dhe Serbe, dhe kanë kriju një shtetë slavë dhe të tjera të gjonat të cilat, me ndojnë e kanë qëllim krejtësisht politik. Qëllimi politik i kësaj politike ose këtyre në të fenave të cilat i ndëgjume këtu kanë të bëjë kryesisht me idenë të cilën Serbia nuk e ka asnjëherë nga koka e realizimit të shtrirës dhe të zërimit geografik të shtetit serb mbi hapësirën shqiptare. Dhe ky fis i vogël, vetë fjala tregon, që ka të bëjë me atë se ky territor me 1000 sa vjet pas ka qenë serb në tërsi, kështu sipas kësaj teorie na vjen,
Dhe se shqiptarët në periudat e veçanta kohore, në veçanti që atë poshtimi që ishte profesori ndëruar gjatë kohës e Parandorisë Osmane, në format të ndryshme janë zbritur nga viset kodinore malore, ju ka mundsu parandoria e tillë dhe jo mendosin këtë dëtim. Pra nuk shoh gjë pozitive, e shoh vetëm në rrugë të politikës serbe, e cila ndoshta jo pa ndoshta po ka qëllim kryesisht me siçet dorë nga pikpamja e tyre se Kosova që nga Serbia, dhe se ky fis i vogël është zhdukur dhe në moment të caktuar në një Shqipëri të ngushtë është kryu si shqiptarë në tarnë dhe nifet në shekullin 19-20 si kombi tillë, dhe tani ne jemi zgjeruar dhe kësisoj kemi kryu një shtetë që është Kosova, pa të drejt ligjore, pa të drejt historike, pa të drejt, dhe më thonë elementet e shtetit nuk ekzistojnë, dhe kësisoj ekziston në matutje një drejt e servis mbi Kosovën dhe visit jarë. Kjo është që ndeshtë ato dhe më këtu, pra nuk shofë onë pozitive. Natyrisht jam shumë i, do të respektoj një arzakoni shumë i den e historianve që u tha dhe këtu, që historianve serbë të reflektojnë, se asë një popull të shkonë në event tjetë nuk pritet me dur hapur. Asë kur së talëshon shtepin, ty më thonë mirë se erë në shtepi time, edhe mi i këti e maleve. Asë kur së nuk të ty në një pasore, po duhet të dim qarë dhe prerë, se çdo dy një tjilë që ka ardhë, që shtanë edhe rumën e të hungarezit, profesorat të ndërruar këtu polen, edhe shqiptarët me siguri dhe i lirët në të kaluren i kam pritur me armë ndorë në ato mundësi që kanë qenë, edhe kuptohet që kanë dera dhe rëke gjaku për këtë qeshtje, po ne edhim vetëm mënyrën, edhim të gjithë mënyrën, se si është zgjeru tërësia teritoriale serbe, si dhe mështë në nësaj për këtë këtëri 100 vjetëve të fundit në apsirën shqiptare, pa u futë ma thellë heq, që nga vitin 1871, që historianët edhin shumë a mirë së une, këtë drejtim, duke filluar nga nisja dhe matutje. Pra kemi të bëjmë një politikë të përgatitur mirë, të analizuar mirë nga ana tyre, që në nuancat e vogla ka për qëllim ndoshta me tregu se ne jemi duke u demokratizuar ose jemi duke shiquar historinë në forma të ndryshme dhe pozitive dhe nuk kemi nevojë tani të krijojmë raporte të anmisizmi shqiptar sepse për shifni në klasën e 6 që kanë një libër i tillë, në fakt politika serbe, qoftë edhe akademisë serbe, qoftë edhe shkencë serbe në përgjithësi, në aspektin politik flasone, në aspektin e shtetit dhe perëndimeve territoriale, ata konsiderojnë Kosovën si pjesë të tyre dhe si të tillë vazhdojnë në kontinuitet, kanë vazhduar dhe vazhdojnë në realizimin e këtyre pikëqenimeve. Gjithashtu ne pretendojmë që kjo është tokë jona. Natyrisht se ne pretendojmë. Unë duhet të sjell këtu një libër që është shumë e rëndësishme në gjuhën gjermane që kam lexuar kohën e fundit, është fjala mbi historikun e helenizmit. Greqi ku flet për dy shtete shumë të mëdha historianë duhet të dinë më mirë se unë, për dy shtete shumë të rëndësishme, mbretërinë Dardane dhe Ilire, që dokumenton këtu se kemi, nuk kemi të bëjë vetëm me fise, po kemi të bëjë edhe me shtete, të cilat kanë qenë të organizuara, dhe ata që merren me shtetet së drejtën i din edhe organet shtetërore që kanë qenë, sidomos në mbretërinë Ilire dhe mënyra organizimit të shtetit, e din po ashtu edhe kohën kur është krijuar nga Bardhylë dhe të tjerët, dhe mënyra se si ka ra kjo mbretëri Ilire, çka do thotë se kemi të bëjë me shtetet të organizuara të mirëfillta, që në krahasim me situatën e tashme që ju tha më parë, se çdo herë duhet të flasim kontinuitet dhe në kontekst të kohës ku kanë qenë ato shtete, kanë qenë shtete që mund të krahasohen me çdo shtet tjetër dhe vetë fakti që në histori të shtetit, në shtet për shemb ku flasim ne për shtetin Ilir, flasim për një luftë 10 vjeçare të shtetit Ilir kur Perandoria Romake, jam e kuptuar që për të bërë rezistencë në Perandoria Romake, çoftë si stran këtë din shumë më son 10 vjeçare ka qenë një organizim mjaft i mirë dhe mjaft i përsosur i shtetit Ilir në kuptimin ushtarak. Po. Zotë Nat. Sigurisht. Po mesim fillimisht se këto që kanë shkruar, domethënë ky shkruan në këtë libër, domethënë në klasë 6 të historisë, pastaj po të kaluar edhe tek periudha tjera për të diskutuar. Sigurisht që është një element i vogël që shkon në drejtimin e duhur, sepse në fund fundit gjithë popujt e Ballkanit një ditë do të duhej të shkundeshin prej interpretimit tendencioz të paragjykuar të historisë. A do të thonë që edhe ne? Edhe ne kemi elemente të cilat ndoshta do duhej rregulluar sigurisht, sepse shkenca shkon përpara, hulumtimet vazhdojnë, gjenden gjana të reja edhe historia si shkencë nuk është statike, po është dinamike, siç është përgjithësi edhe kultura. Prandaj, ky është një element i vogël, po me gjitha te, ne kemi shumë gjëra divergjente, interpretime divergjente të historisë, të cilat
janë shumë të theksuara në pikat caktuara, sidomos rreth dyndjes slave, po pastaj është një element që do doja ma shumë të lidhëm, ndoshta ma vonë, me strukturën etnike të Kosovës në kohën e dëpërtimit Osman. Kur kanë ardhur Osmanët këtu, si ka qenë, do më thonë, në Kosovë struktura etnike? Ne strukturën etnike të Kosovës do të gjykojmë pa tjetër në bazë të dokumenteve. Dhe dokumentet kryesore të cilave ju kanë referu historian dhe demograf, janë defterët të regjistrimit të popullsisë. Por problemi është se këta defter nuk janë thellu shumë në aspektin etnisë e njerëzve të cilët janë regjistru. Emrat të cilët figurojnë në ata defter janë sigurisht rezultat i një periudhe të gjatë të trysnisë të pushtetit dhe të kishës sërbe, dhe ajo ata na tregojnë, defterët e parë na tregojnë se procesi i asimilimit të shqiptarëve në Kosovë kishte shkuar aq larg sa nuk mund të paramendohet, sikur të kishte vazhduar ndoshta edhe kohë më tutje, se çka do të ishte bërë me atë popullsi. Si do të ishte fati i shqiptarëve në Kosovë, pikërisht janë defterët e parë që tregojnë se popullësia shqiptare është dominuar nga emërtime, nga emra personal, nga mbiemra, nga toponime e tjera tjera, antroponimia në përgjithësi në periudhën e parë të vendosjes së pushtetit Osman. Atëherë kur janë bërë edhe regjistrimet e para të popullsisë. Pra ka një pasqyrë e cila tregon. Këta defterë tregojnë se ka vazhduar një proces i gjatë i asimilimit i cili ka shkuar te për thellë. Dhe gjykuar si pas emrave të njerëzve, ajo me të vërtet ka qenë edhimshme, ka qenë një periudhë. Por, interpretimi i kësaj dukurie, jo vetëm nga historian të huaj, që ka pikpamje divergjente, po ka pasur edhe historian tonë për fat të keq të cilët e kanë mbështet, si të thuash, drejt për drejti apo tërthorazi, një tezë se shqiptarët në kohën kur kanë dëpërtu Osmanët në këto troje, pas pushtimit Osman të trojeve shqiptare në Kosovë, elementi shqiptar pas kështë qenë 4-5%. Kjo është një tezë të cilën për fat të keq e ka lansu Hasan Kaleshi me një studim i cili është botuar pas vdekjes së ti, dhe ne nuk kemi asë një arsye që mos të pranojmë se ka qenë një dëshkrim i vërtet i ti, por është interesant të analizohet pak pikpamja teoria Hasan Kaleshit lidhur me strukturën e popullsisë shqiptare në shekullin 15, kështu quhet edhe punimi që e ka botuar në Innsbruck, dhe më thonë, shqiptarët në Kosovë gjatë shekullit 15. Ky është punimi, pra që është botu në vitin 1977. Dhe më thonë, në atë periudhë si pas këti, vetëm 4% kanë qenë shqiptarët. Si pas këti, ky e elaboron mirë një qashtje, thotë se dëpërtimi Osman e ka pengu asimilimin e mëtejshëm të shqiptarve, slavizimin e tyre, respektivisht. Por, me ardhin e tyre është ndërprej këj procesi slavizimit, sigurisht, sepse fuqia e shtetit sërbë dhe e kishës sërbe ka qenë inexistente, de facto, dhe ka filluar një proces i rikëthimit të shqiptarve në gjenezën e tyre, në vetëvetën e tyre. Ka fillu me të madhe edhe të defterët e parë gjejmë elemente kur shqiptarë, popullësia e Kosovës, njerës që janë regjistru me emna tipik slav, por kanë mbiemra shqiptarë, edhe Arnauti, edhe pastaj Gjini, Gjoni, etjere, të cilët janë, dihet se nuk kanë qenë slav. Hasan Kaleshi këtë tezë e shpjegon me
pak çuditshëm. E përmend, e elaboron faktin se vendosja e pushtetit Osman në Kosovë e ka penguar një proces të dhimbshëm të asimilimit të shqiptarëve në Slav, por në anën tjetër ai e mbron edhe një tezë sërbe të shqiptarizimit të sërbëve në Kosovë. Do më thonë të njëjtën tezë, duke gjetur argumente të cilat flasin qartë se shqiptarët me defterët tjerë pastaj që janë bërë në periudat e ndryshme, kanë ndryshuar ajo strukturë demografike në bazë të emrave të njerëzve dhe mbi emrave të tyre, por ai këtë pastaj e shpjegon me një mënyrë sa jo logjike, po aq edhe diabolike. Sepse procesin e njëjtë njëherë e merr si kthim të shqiptarëve në gjenezën e tyre, domethënë kur kanë pushuar ato masat represive dhe ajo politikë që shqiptarët të mos mund të quajnë veten me emra çfarë i kanë zgjedhur për fëmijët e tyre, atëherë fillon faktikisht sipas ti edhe procesi i shqiptarizimit, që është për të njëjtin proces bëhet fjalë, por shiqohet me dy çuditërisht me dy arshina. Po. Me leje pak nëse një polemike. Okej, po. Pa i hin fush kolegut në hat, nga e që tham dhe dëgjova me vëmendje, kam përshtypjen që shumë e uli fuqin dhe peshën shkencore të së Kaleshit. Ai ku ka shkelur dhe ka shkruar, ka hapur shtigje të reja dhe është kolos i madh historiografisë shqiptare. Në atë krimtarit madhe shkencore të veçosh vetëm një punim ose dy punime, gjikoj se nuk është korekt shkencor, nëse flasim me moralitet shkencor. Është ndërgjësorën të matë mëdhej për mendimin tim shqiptar, gjithën dhe kujetën shqiptaret. Ka dha një kontribut të jashtë zakonshëm dhe gjikoj që duhet lexuar pak me vëmendje dhe me si më kritik punimet e ti për të dha një vlerësim në një mision të shkurtër si që shkyjoni këtu në këtë studio. Unë pajtohem me Zoti Begjetin sa i përket vlerësimit të kontributit shkencor që ka dhënë Hasan Kaleshi, që është i pa kontestushëm. Por pikrisht për këtë qashtje, unë ndaj mendimin tim, dhe më thonë, edhe jam shumë i sigurt në atë që ka po them, se profesor Kaleshi për këtë qashtje ka rëshqit. Qëfar fakte keni, Zoti Krasniqi, ju, që dhe më thonë, aj nuk ka të drejtë? Është një fakt logik në radhë të parë. Nëse aj e she këthimin e emërtimeve të shqiptarve ka edhe islamizimin e tyre dhe do më thonë rikëthimin e tyre në etnin e tyre si pas emrave, a i pastaj mundohet të njëtën proces me e quajt edhe proces të shqiptarizimit të sërbe. Kjo është ajo që është përmendimi tim, është një qasje shumë e gabuar. Ma miru, tutëm, unë nuk e ka me... A shkurt pas e profesorit? Për mirë, shkurt. Nuk e ka me në të futëm në analizën e profesorve, për që atë falen dy kolegët të tu, pak më lartë, lidhë me shkemi të tjo, se nuk jam... Ma është më nësi këtu më betë, shumë dhe naturisht, për jo tek personaliteti, jo tek profesori, nuk e ka me në të futëm të eqë. E di se hapsira balkanike ka qene poshtuar, dhe gjdo kush ka arë këtu në Balkan, ka pas realizimit të pikëshinimit tjetë, të zhërimit tërsis të retrialit, duke minjanur popullësin vendasë dhe duke bërë asimilimin e format të ndryshme. Kjo është në politikën serbe, gjatë shekullit 13, kohët se sarë dushanit, kini këtë fjarë me siguri, dhe natërishë këtu kanë me pru serbet, kur kanë arë këtu, dhe regjistrimit e tila, po që se merë me analizën e shtetit e sarë dushanit, janë të nasyres e tilë, mbi emnet janë shqiptarë, se kam emnet e tilë, dhe pas se përseri kërë ka përëndërë jo Osman, edhe jo ka filluar të bej asimilimin e tjilë të popullësit duke dhënë emrat e ndryshmet e tjerë të tjerë. E vërtet është kjo, se populli shqiptare ka një pejardhje të qartë nga vjenë. Edhe e ka një autoktoni të qartë. Edhe të këtë teritor i cili gjinimi ne aktualisht, është teritor i shqiptareve. Me teza dhe me fakte shkencore të historisë, profesor, unë ngrit një qështje shumë, dhe më thonë, shumë e rëndësi për këtë debat.
edhe po du mendimin tuaj, domethënë për këto tezat e profesor Kaleshit. Pikrisht këtu edhe deshta të ndërlidhem, kjo tezë ka defekte të mëdha edhe të natyrës proveniencës historike, po edhe të natyrës logjike. Nëse analizojmë përgjithsisht, po a deshur të hyjë në debatë rreth personalitetit të Kaleshit, por e trajtojmë si tezë bosh të këtij emisioni. Po. Së pari, përcaktimi me përqindje për ata historian që merren me mesjetën, unë jam medievalist i periudhës mesjetare, studius, përqindja është shumë relative. Nuk mundemi me qenë sigurt për arsye se mungojnë burimet, është distanca e lartë kohore, nuk kemi institucione të mirëfillta të cilat janë marrë ekskluzivisht me regjistrimi. Prandaj, së pari është një gabim në hapa përcaktimi përqindjes që nuk e bën kredibil këtë numër. E dyta, Në kontekstin historik, na kemi disa dhënë edhe para periudhës osmane që mund t'i marrim si burime, vazhdimisht duke imbet besnik asaj që e thash më herët, se jo në burime me ato cilat mundem të shërbemi, jo ato që ka kishim desht edhe që ka na duen për me nxjerrë 1% sakt. Burimet e para që i referohen në teritorit të Kosovës është regjistrimi i vitit 1455 i vilajetit Vulk, që është i publikum, dhe aty jonë të shënuar emrat e familjarve. E kemi edhe para kësaj periudhe një dokument shumë me rëndësi, për i cilit në mënyrë direkte mund me na dalë një pasqyre për katësisë etnike, po vazhdimisht, po potencej vazhdimisht me rezervë për arsye se përkatësia etnike aty është shumë rrallë shprehun. Njerëzit jo ndahen në bazë në periudhën mesjetare në bazë përkatësisë fetare. Prandaj, në emrin e Markut, në emrin e Aleksandrit, më shifet edhe Vlehu, edhe Serbi, edhe Shqiptari. Prandaj, përcaktimi i sakt në numra është shumë vështirë të bëtë. Megjithatë, kemi disa raste, për shembull është regjistri i Pjetër Lukarit, një kreditor Dubrovnikas që ka shërbyer në Kosovë, në Novobërd, dhe ai ka mbetë si dokument, është listë e borxhlive, aty hasin emrat të shqiptarve, të cilët në mënyrë direkte si Gjoni Arbana, si Progoni Arbanasi e tjera tjera. Dhe këto janë burimet me cilat tash ne mund të gatuajmë brumin e kësaj teze. Prandaj ajo që tash janë burimet pakta për të na jap mundësinë me thonë se janë 4 ose 5%. Ky është gabimi i cili e ndërton një tezë me numra, e numrat janë konkret duke u mbështetur në burime jo të sakta. Elementi tjetër i natyrës se Perandoria Osmane e ndërpreu procesin e asimilimit, po ashtu e ka një defekt natyrës logjike që nuk përputhet me kohë. Së pari, Perandoria Osmane e vendosi pushtetin e vetë në shekullin e 15, dhe më thonë edhe u stabilizu këtu. Ndërsa Serbia efektin mesjetar të asimilimit e ka pas pikrisht shumë ma herët, deri në kohën e Perandorit Dušan. Prandej, viti? 1355 në vdes, prandej Serbia që nga viti 1355... Para betejës Kosovës. Para betejës Kosovës nuk është mo forcë e madhe e cila e ka kaluat periudhën dinastike të dinastisë në Manida, se prandej efekti i saj indikimit veç kara me rastin e humbjes në betejën e Kosovës, me rastin e betejës Maricës, prandej procesi indikimit është shumë logjik që Serbia nuk është ma jo forcë e cila ishte në kone dinastisë në Manida, se prandej ky proces nuk ka mujtë jetë shumë efektiv që shë parashohin përfaqësuesit e kësaj teze së mbrojtjes Perandorisë Osmane nga asimilimi. Elementi tjetër që nuk përputhet edhe është i natyrës logjike është aspekti kohor. Çka nën kupton aspekti kohor? Osmanët u vendosën në shekullin e 15. Islami si mbas mbrojtëse që merret nga asimilimi, se zakonisht këto binome shkojnë bashkë, është pranuar në shekullin e 17. Atëherë çka më bë pse ai periudhë 200 vjeçare, domethënë pse na su asimilum si të krishterë në periudhën 200 vjeçare, ndërsa në shekullin e 17 dhe ju jeni mendimi që islamizimi nuk ka qenë ajo që e ka mbrojtë shqiptarët nga asimilimi? Islamizimi është një proces i cili duhet të diskutohet shumë me kujdes. Ato që e thash në fillim nuk duhet të merret a priori i njëjtë si prej fillimit deri në fund. Nëse islamizimi kishte më qenë aq i detyruar prej shqiptarëve, atë kishin mujt me pranuar në shekullin e 15-16. Pse u prit 3 shekuj për me pranuar në shekullin e 17 e kemi islamizimin masiv. Ndërkohë që nuk kemi asimiluar. Ndërsa nuk kemi
asimilu. Prandaj, kjo është ajo mendimi im logjik edhe historik që bjen ndesh pa e neglizhu rolin e perandorisë osmane në efektet tjera, po flasim tash për një proces. Elementi tjetër është nëse vazhdimisht trajtuesit e kësaj teze i referohen mbrojtjes së identitetit kombëtar shqiptar nga perandoria osmane, atëherë mundemi me trajtu këtë problem edhe në kuptimin tjetër. Shqiptarët fituan kushtimisht nga pranimi islamit, ndërsa pikrisht pse u identifikun me perandorinë osmane, përmes islamit i humbem 4-5 milion shqiptar që shkuën në Turqi. A nuk është edhe kjo një hemorragji e madhe në kuptimin etnik? Prandaj këto gjana nuk duhet më i marrë në kuptimin bardhëzi, po duhet më i pa në kohë dhe në hapësirë. Është e vërtet që teza e mbrojtjes së shqiptarëve e ka efektin e vetë në zonat kufitare. Duhet me trajtu, me ndanë hapsirë edhe në ko. Në zonat ku përpjekjet ishin matë mëdha, për shembull në Malzi, në zonat veriore, në Macedoni, procesi islamizimit e largoj këta për islamet. Këta e këthon edhe njerë në emisionit, është e vërtet. Po nuk duhet marët si element general, për arsye se historia i ka ato specifikat të përcaktuara në kohë dhe në hapsirë. Prandaj gabimet jonë se islami merret si diçka general që na mbrojti nga një teori ose nga një grup, edhe grupi tjetër që thojnë neve na kushtoj. Prandaj nëse dojmë analizu mirë, atëherë themi po flasim për procesin e islamizimit. Për çdo periudhë keni fjalë, në këtë periudhë nuk ka qenë pozitiv. Në periudha tjera ka luajtur rolin pozitiv, po jo ta marrim kështu. Për arsye se ka edhe hajde pa analizojmë këtë edhe një herë në periudha, profesor, ose mund të inkuas lejet, lutem. Pa e marrë këtë si punë replike, për hirë të korekcisë shkencora, nëse nuk më kalon kujtesa, ose nëse gabohem të mendje audienca dhe kolegët këtu, dëfteret, si ai vëllk dhe të tjerë që kam pasur mrapa, që kam për registrim goxha të sakt, dhe dëfteret është më në merën si dëfteret me statistikë shumë të avansuar të kohës, jo vetëm për pjesë në Rumelis, por edhe krasuar me statistika që kam bërë vendet tjera përëndimore. Dëfteret, për të që flasim e për Kosovën, vëllëk dhe të tjertë mrapa që vinë, nuk flasim për islamizim të popullësis vendore, vetëm nga shekulli 17 ju lutem, por popullësia e Rafshit dhe sidomos ajo e qyteteve, tashmo e borë publike edhe nga studiusë serios, si punë e Zotit Rizaj, që është marrë shumë e këtë punë, dëshmonë se qytetet e Kosovës të asaj kohë, me popullësi kristisht krishterë të rritit ortodoks, kishin kaluar në masën më të madhe në islam të Rafshit për flasët të qyteteve para shekullit 17. Relacionet perëndimore, sidomos ato të Venedikut dhe të Papatit, flasin që islamizimin në shekullit 17 ka kapluar fuqishëm dhe është futur edhe thellë në pjesët rurale në fshatra. Me gjitha të është një distancë prej shekullit 15. Valja më e madhe është në shekullin e 17. Nuk pëmohi që ka pas elemente edhe në shekullin e 16. Po me gjitha të është një distancë kohore prej ardhjes deri në procesin e islamizimit masive. Kemi një distancë kohore edhe qka tash si mbjetun pra shqiptar të besimit krishter në këtë periud 100 vjeqare, 150 vjeqare të risa pranu islami. Se në kështrem tezër më interesantë dhe pyetjen që ma shumë mund t'interesoj pse nuk u bë pjesa për gjatë detit ku kufizohet Turqia e sotshme me Bullgarinë, apo të themi e gjithë Greqia, apo të themi e gjithë Bullgaria, Serbia e sotshme me Bosnjë, me një pjesë të Bosnjës, Hungaria, që ishë 150 vjetë në pushtimin Osman, Rumania, cep-em-cep me Moldavi, po pikërisht, kjo Kosovë e vogël, apo trunku shqiptarë, po e marim prej Tivarije, derin, prej Vesë, dhe në viset e dikë kënë sot, bashkë me Bosnjakët, pse këto u konvertuan në islam? Jo, në disa, nëse e shtrasë, kjo është debati më i madh, lutem, kjo është edhe tema që po diskutojmë? Pse u bën këto, dhe nuk u bën të tjerët? A pati faktor? A kishin shqiptarët, kishin e tjerët organizuar? Për mendimin tim, ndikimi i botës katolike, ka qenë vetëm në vijnë e bregdetit, apo në ato që i themi në Shqipëria venediciane, i gjithë Interlandi, ka qenë ortodoks. Familjet më të mëdha shqiptare ka qenë të rritit ortodoks. Shqiptarët nuk patën një kishë të organizuar të përfilt mesjetarët. Pak të kështu më është e njohër mua, nuk di që të kësim pasur. Pra ndaj, në të katrahurt madhe, pas rënjës të Dushanit, një superficie kohës që zbarkon në Europë, ka gjetë një teren të përshtatshëm
për të përqefuar një fuqi si ka qenë Perëndria Osmane. Për jashtuar epizodin e madh, që nuk mund ta mohojmë, dhe ku bëhet debate shumë i zjartë, epopeja e Skënderbeut. Për mua është epopeja më e madhe, më legjendare, më e rrujke që kanë pas shqiptarët. Ai është një fakt i pakontestueshëm. Muslimanët krishterë duhet ta akceptojnë. Ne mundim hipoteza nga më ekstreme sot. Po si mos kishte qenë Perëndria Osmane, një Skënderbej i tillë, kundër kujt do luftonte? Ose do luftonte ndet kundër Venedikut, ose në veri kundër Serbë, ashtu. Ose do zgjohej ndërtim të Bullgarisë, ndoshta ndërtim të Jugut të Greqisë. Pra fati e ka desht që ai është përballë me Perëndrinë Osmane dhe ka bërë emër. Kjo është fakti pa kontestueshëm, ne nuk kundërshtojmë kot. Mirë po, paso, gjërë që kanë pasuar mrapa dhe konvertimi nuk duhet parë dhe nuk duhet gjikuar si mas mendimi tim se s'pes gjas, si mas librave me kurikul të komunizmit. A ti është ma kompleks situata, jemi historian serios, situata është shumë kompleks, aspektet sociale kanë qenë faktor shumë rëndësishëm, shtrëngesat fiskale kanë qenë shumë të mëdha, nuk diskutohet, është e njohur që dhe shtrëngesa fiskale ka pas shumë të shqiptarët, por nuk jam vetëm një moment me brutalitetin më të madhë është futur, mendoj se është kurikulet ka duar dhe duhet parë me pak i tezave ekstreme. Në në periudën e komunizmit të kemi pas një tezë ekstreme që dha absolutisht i ka pa gjanat vetëm bardhëzis, a i përket sundimit Osman, edhe tash dalim në një ekstrem tjetër me cilin Perëndria Osmane shqyqohet me një kontekst tjetër si shpëtimtare. Realiteti është diçka tjetër, është në mes. Pse? Zakonisht shtrohet pyetja pse vetëm shqiptarët e pranun islamin, nuk e pranun të tjerët edhe boshnjakët. Këta janë dy popujt në Ballkan. Specifika duhet kërku këtu. I përmendi kolegu rumunët, i përmendi bulgarët, i përmendi grekët, i përmendi të tjerët. Dikush për shkak kanë thënë, ka dhënë tezë që thonë që Perëndria Osmane ka qenë çlirimtari. Jo, realiteti është po mundet me qenë çlirimtare kur vjen me armat. Nuk mundet. Këto janë koncepte që e kanë banalizuar debatin historik. Me të vërtetë kanë banalizuar dhe unë e zdu me hi natë. Realiteti është historik. Ne respektojmë të kaluarën tonë, por jemi të obliguar me thonë të vërtetën. Pa marë parasysh si ndihemi ose si mendojmë sad. Une e ndi vetën mirë sad me ato që jem, si pjestari besimit islam, mirë po kjo nuk do të thëtë që tash une duhe me folë për Perëndrinë Osmane në shekullin e 15, sa jo paska qenë shpëtimtare. Në fakt, realiteti është krejt tjetër. Luftat e Skënderbeut përse u bën atërë, pse pra se pritën Perëndrinë Osmane shqiptarët, jonë ata që marin pjesë në luftën kundër Perëndrisë Osmane, e shënojnë një epokë të tërë. Edhe tash, nga këndvështrimi i sotëshëm, si kur une ta vlerësoj shekullin 15, gabëj, prandej une du me vlerësu edhe me mendu qësh është mendu në atë kohë dhe që është vlerësu në atë kohë. Aspekti pse shqiptarët e pranun, jo pse e deshten edhe e pritën duar hapur islamin, pse ata i kishin 1500 vjetë një tradit tjetër, traditën e krishterë. Islami është një element që është fut në pjesën, edhe sot është pjesë e pandash me identitetit shqiptar, edhe kush e mohan e ka gabim. Mirë po na po flasim për shekullin e kaluar, për shekujt e kaluar. Shqiptarët për dallim prej serbëve, ortodoksëve, grekëve, qysh në fillim e patën fatin historik të jetojnë në vendin ku në Ballkan janë tesh kulturat, mentalitetet, edhe vendet ku fërkohen, jonë gjdo herë vendet të grindjeve. Pra ndë i në këtë kontekst, shqiptarët jonë dvetmi që i takonin edhe kishës ortodokse edhe kishës katolike, pas vitit 1054. Aty ku egzistun dy kisha, u gjendë mandej mundësia mu fut edhe një element tjetër. Pra ndej u fut islami, për arsy se shqiptarët nuk i kishin konsoliduar kishën e vetë ortodokse që ishte kishë nacionale, edhe kishat nacionale jonë përgjet se përmbrojtjën e identitetit edhe të grekve, edhe të bulgarve, edhe të sërbëve, edhe nuk i lejun mu konvertu, ne nuk e patëm kishën tanë pëse nuk ishim unik, në anën tjetër ishte përqarja në mes lindjes ortodokse dhe katolicizmit, kështu që islami u futë si një element i tretë i cili u akceptu nga shqiptarët edhe u bo pjesë e pandashme e historisë shqiptare. Ky është ai element i cili e spjegon për hapjen e islamit, edhe në këtë kontekst ja jep një spjegim historik pa shku me emocione se ne e pranum pëse e deshtem ose e pranum pëse nuk e deshtem ose e kundërshtum. Frasher? Unë mendoj që duhet kemi përgjegjësi më shumë me që po flasim për opinionin qytetar dhe shqiptarët po na dëgjojnë edhe po na shohin. Tezat e profesor Kaleshit për mua absolutisht janë të kontestueshme dhe të papranueshme.
për shkak se janë teza të pavërteta, edhe janë teza 100% në përputhje me konceptet serbe për Kosovën, për popullsinë e Kosovës dhe për drejtën historike dhe etnike të popujve për Kosovën dhe këtë pjesë, domethënë të gjeografisë tonë. Madje shpesh këtu ngatrohen edhe aspektet fetare me aspektet etnike, sepse s'ka kombëtare në këtë kohë për cilën po flasim. Unë i kam lexuar vetë defterit e Sanxhakut Shkodrës. Më ka interesu ma shumë Peja. Dhe aty kam pa, dhe më thonë, shqiptar të besimit ortodoks. Nuk përmendet etnia aty. Nuk përmendet që kjo është shqiptar, është serb, është tjetër e tjetër. Emrat janë fetar. Emrat janë fetar. Dhe unë nuk e kuptoj si ka mundësi një studius t'ja vetit drejt dhe të vlerësoj etnin mbi bazën e një emri fetar. Edhe sot, ku është marrë kjo përqindje? Unë nuk e di. Unë nuk e di ku është marrë kjo përqindje. Unë po ju them shumë sinqerisht, më vjen keq për këto teza, po këto teza janë teza të çuditura sepse janë shumë tendencioze. Unë pushtuesin asnjëherë nuk e shoh si shpëtimtar. Na pushtuan dhe na sënduan. Pushtuesi, përkatësisht sëndusi, asnjëherë nuk të mbron. Ai mbron interesat e veta, pavarësisht se dëmton ty. Dhe për ta hedhë këtë tezë poshtë krejtësisht, duhet të nisim që nga viti 77 para erës sonë pjesa më e madhe e Ilirisë pushtohet nga Perandoria Romake. Perandoria Romake unike na mban pushtuar deri në vitin 395 kur ndahet Perandori i fundit i Perandorisë Romake, ndahen Perandorinë në dy pjesë, Perandorinë e Lindjes dhe Perandorinë e Perëndimit. Shekullin 5 Perandoria Romake e Perëndimit shkatërrohet, vazhdon Perandoria e Lindjes që quhet Perandoria Bizantine. Shqiptarët ishin, po themi ilirët, pastaj arbrit, edhe në nësundimin e Perandorisë Romake qindra vjet, edhe në nësundimin e Perandorisë Bizantine qindra vjet. Ishin edhe në pushtimin e bulgarëve. Dhe gjithë të toponime që janë slavë, jo vetëm Kosovë, po dhe gjithë andej, janë të periudhës së sundimit Perandorisë Bulgare dhe të sundimit të Perandorisë e Rashës. Dhe adem thujtë ashti, që nga viti 77, para e reson, dhe dejnë vitin, po themi, 1389, nuk po shkojmë më vonë, po 389, të beteja Kosovës. Sa sheku i ka, dhe pse nuk u asimiluan shqiptarët? Pse u dashtë vinë një Perandori pushtuese dhe kinëse të nashpëtej neve? Dhe më thonë, këto teza e në absolutisht papranueshme. Dhe këtu kur flasim, dhe më thonë, zduam të bëjmë anime. Duam, ato argumente historike që i kemi, duhet t'i diskutojmë. Dhe pa dashur të ndalim shumë në këto që i diskutuan profesor të ndëruar, gjithë kursi mas konceptit vetë, unë e them që ngrisim një çështje për të diskutuar. Pse shqiptarët u vënuan më shumë ti në Ballkan? Dhe tash, shpeshë njerëzit kur dojnë të arsytojnë Perandorinë Osmane, përdorin terma, koncepte, emrat, ndryshim, shqiptarët kontribuan e tjere tjere. Shqiptarët kontribuan, i kontribuan Perandorisë Osmane. Perandoria Osmane u ashpërblejat kontribut, po si qytetar, jo si etni, e ma vonë as si komë. Shqiptarët as njëherë nuk e kanë ndjerë veten si pjesë të Perandorisë Osmane, por cila ka qenë fuqia shqiptarëve që të përballen me Perandorinë Osmane. Në të lutem, vetëm edhe pak. Mund të diskutoni pastaj. Dhe çdo ngarkesë që kemi, pavarësisht nga rajoni që vim, edhe unë jam shqiptar i besimit islam, e kam fenë për qefi, dhe askush s'mund të mandroj religionin tim sot, bëhet fjalë për qef. Dhuna nuk e di që mundoj. Dhe unë nuk duhet kesh kuptohem këtë komunikim. Asë nga kolegët, asë nga opinioni që po na shef edhe po na dëgjon. Se sikur krijohet një farloj koncepti krejt i gabuar. Jo, ju po thoni frashën që me dhuni është ndruar, dhe më thoni. Shiko, tash ti gjithë e dim kjo nuk është, shiko, nuk është em shef. Në qoftë se një fisniku shqiptar, një feudali shqiptar, e kanë nënshtruar dhe ja kanë marrë fëmijët peng, si që kemi rastin e Gjergj Kastriotit Skënderbeut, ja kanë qunë në borin Perandorak Sultanit, ja kanë shkollu, ja kanë ndru fen dhe ja kanë ndru emnin, qa quhet kjo? Në qofë se Gjon Kastriotit do i qonë të fëmijët e ti me dëshirë, jemi në regull këto. Por unë nuk kam si e që i ndryshe. Pastaj, e dyta që është me presion, a letësohet, ideja që e taksave, ishte taksa e gjizës. Kundër Skënderbeut ka çu familjen te mbreti Napolit, është aspekt vazalitetit, lutem, koncept me sjetar. Vetëm pak, nuk shiko, tash na si erdhi dhe u fuqizua Perandoria Osmane në Ballkan e kemi të qartë. Garancë ka qenë
Institucioni i pengut, unë për të besuar ti dhe të qojsh fëmijën ose grua. Institucioni i pengut që është? Po ja, pra e ka shuar fëmijën e tje për me tjeni sigur që ka vazalitet dhe nuk ja këthen shpinën. Një të gjej ka ndodhe Skënderbeut, kur ka pazore, ka hip në mi e familjën të lupe. Ta shja, do më leni ta përfëndaj këtë mendim, sepse unë besoj që i kontribën debatit. Dhe në faza e fundit është me qef. Shqiptaret pranun fen islam edhe me qef, me dëshirë. Për detaje, i spjegoj profesor Mala. Por, nuk duhet asjerë të ingatrojmë aspektet religioze me aspektet kombëtare, sepse e dim të gjithë që Perandria Osmane, deri në momentet e fundit, nuk e njefte etnin shqiptare, edhe kur krijuan shtetet kombe në shekullin 19, të gjithë u krijuan, të gjithë i njohu, neve nuk na njefte as autonomin, dhe ngjizja e konceptit për shtetin kombëtar të shqiptarët fillon të lidhja e Prizrenit. Dhe Perandria Osmane prap nuk ishte në gjendje që t'i njohë të gjitha vilajetet shqiptare autonome nën sovranitetin e Perandorisë Osmane. Pse? Sepse e kishte me shumë interes që ta mbante këtë territor. Shqiptarët e besimit islam i quan të si turq, shqiptarët e besimit ortodoks identifikonin si grekë dhe slav, shqiptarët e besimit katolik si latin. Ku janë shqiptarët këtu? Dhe saherë që Perandoria Osmane e kishe punën pisk në konferencët e paqës, sidomos të Kongresi i Berlinit, dhe konferenca ambasadorëve në Londër, ç'a bënte? Do më thonë, për të shpëtuar teritori dhe interesa tjera, në zona tjera strategjike, ajo ç'a bënte? Lëshon të petë të këtokat shqiptare. Dhe tash hajde më thuj ti mu, kush ishte protektori shqiptarëve këtu? Dhe hipotetikisht, sepse ka njerë për t'i vu tezat, duhet nëzisim edhe çështje hipotetike. Në qofë se shqiptarët nuk do vendosin në ata dy muajt e fundit për ta shpallë pavarësinë e shtetit shqiptar, hipotetikisht neve do na rrezikohej çënia kombëtare. Përfundimisht për ta mbyllë, mos qenin hak kolegëve, unë mendoj që asnjë pushtues, asnjë sundues nuk e mbron çënien ton as kombëtare, as fetare, do të thonë ky shkollë. Tanë në qoftë se më lejo, them, unë nuk e njoh nga historia e shtetit, e kam fjalën për shtetin dhe të drejtën, që një pushtues që është ardhur në Ballkan, e fjalën e kemi për shqiptar, që nga shekulli 17 e pogës së vjetër, ku nifet në spari, elementet e shkruara dhe pashkruara, në qoftë materialet tutje që flasin për lirinë e Matutit, ndoshta edhe më herët, për e konfiguruar kuptimin e shtetit dhe të së drejtës dhe të institucionit që kanë ekzistu, nuk njëm do një pushtu se cili ka ardhur dhe ka ardhur si paqësor me qëllim për të zhvilluar një vend, se s'ka pushtu së tilë. Gjdo një pushtu që ka ardhur ka pas për qëllim zgjerimin e tërësisë territoriale, asimilimin atij populli, dhe kështu ka vazhdu në njërë të vazhdushme. Edhe në kohën e Dushanit, po kjo politikë është zhvilluar. Nësë saj për këtë fes, po themi, kuptimin e shtetit dhe të drejtë që është ne marim, është fakti pa kontestushëm se asë një qytetar nuk pranon një fej tjetër, që ta është fëllën edhe para fëllës të tu, një vullnetare. Sepse nuk ka njëri qëli mundet me një shekull ose me 10-15 shekull që kanë qenë shqiptarët të fes katolike, foli shumë bukur i dhe me ndarë një përandurisë romake në dy pjesë, që shteti dhe drejta këte e konsideron një faktorët kryesor për pozitën e shqiptarëve në kadrën në aspektin shtetërorë dhe të drejtës në Bizantë, nuk ka rast që mund të themi që përveç më ndonjë elementi që li për interesa feudale ose fisnike në krimin e feudeve të ndryshme që ka pranuar. Masat e gjera thjesht nifën, do shta është teori komuniste, është faji i dikuj që me ndonë kështu në kësisoj, se une nuk shof teori komuniste dhe teori demokratike, se jonë kretë teori që dhe duhet i kapim dhe të analizohem e jonë reale, apo që jonë reale këto qështje, dhe nuk shof absolut nuk shof asë një moment të tilë që mund të themi se dikush në preashtim të rasteve me vullnet pranon nja. Në këtë kontest mund t'ja bëj njeri pyetjen vetë vetes aktualisht. Kush për neve, si jemi muslimanë aktualisht, në mënyrë vullnetarë dhe të pranon të bëjmë ortodoks ose katolik, ose të pranon budizmin atje në Kinë. Thjesht të themi. Po që se marim lirë shqiptarët për zërin, në gjotë që këtu u tha si dhe në 12 e nesë pas kemi Berazer dhe në tërsi rilinda si të komtarë pas kanë qenë njerëz të pavlerë, të se dhe përmendimin të mion ata që të kanë dhënë elementet e kombit shqiptar dhe rezultat e kësa rilinje edhe këtëre punës ka shtë madhë kuptimin e shtetit, përse i të kombit po flasë, jo në kuptimin e historisë, po në kuptimin e kombit, lidhe shqiptarë prezident të shkororizim, është një, mund të themi, një niveli maj lartë i organizimit politik, juridik, organizativ, diplomatik, u shtarak të kombit shqiptar pas kuvendit të lejës të kohës e Skënderbeut, të zesë kastriotit.
Dhe aty shumë bukur dalin e kërkesat, që pra autonomi në brenda përmrena, kuptimin shtetror për sëri, bashkimin e vilajeteve në kadrë të përëndrisë së morën, që të dhe ma vonë dhe për shtetë e pavarën dhe sovran. Dhe është e pa kontestushme, mund të mbrojnë gjithë kush qëfar do ideje, dhe mund të identifikon mendimit me qëfar do ideologjie tjetër, që përëndrisë së morën, rrjedhimisht ka qenë kune pavarësis, kune shtetë të pavarënës, të shqiptarve, dhe atë me mjet e luftarake, me ato më të sofistikuara të kohës dhe me armë dhe mushtetë jashtëzakonisht edhe mendimi osmanologut pikërisht për ta që më thonë ju profesor. Ka shkuar në kundërshtim me interesat e popullit tonë dhe me atë, me dhunë dhe masakra jashtëzakonisht shumë të mëdha. Po. Dhe Krasniqi, unë mendoj se vetë Çipri Andrej Osmani ka qenë gjithmonë kundër formimit të qytetit shqiptar. Ajo është çështje e fundit. Formimi i shtetit shqiptar është në fundin, por unë duhet të filloj nga një aspekt tjetër. Ne filluam diskutimin, debatin, lidhur me teza të reja që po fillojnë të lindin dhe që po fillojnë t'i pranojnë do vërteta ose gjysmë të vërteta e tjera tjera, por përveç që kemi shumë divergjenca në interpretimin e historisë sonë kombëtare me të tjerët, me fqinjit, në ratë të parë me grekët, me sërbet dhe me bulgarët, të cilat janë të njohura pretendimet e tyre në kohën kur ka fillu formimi i shteteve kombëtare të vendeve balkanike, sidomos të këtyre tri vendeve që i përmenda, ajo ka qenë një element, ka qenë elementi demografik, që janë mundu me mohu, dhe unë e përmenda pikrisht faktin se aj element nuk shëndron si argument për ta. Faktikisht se struktura demografike e Kosovës nuk ka qenë sërbe dhe këte pastaj u përpoqa me shpjegu që i defteret e ma vonshëm tregojnë se ata ju kanë këthy etnis tyre. Edhe me emra, edhe me mbi emra, edhe këtu del pastaj edhe një qashtje tjetër që është i takon atyre divergjencave të mbrendshme. Ne përveç që kemi divergjenca me të tjerët, me të huajt, për interpretimin e historisë tonë, ne për fatë keq kemi edhe divergjenca të mbrendshme. Dhe këtu njëra prej atyre pikave të cilat do të duhej të zgjidhej shkencërisht, në bazë të argumenteve, në bazë të fakteve, është edhe çështja e islamizimit të shqiptarve. Asnjë dokument nga shumë që ruhen në arkiva sot, nuk mund të konfirmoj se Perandoria Osmane ka përdorë dhunën si mjet për islamizimin e të tjerve. Së pari, ne këte do të avështrojmë nga ligjet në bastë të cilave ka vepru u kështet. Ligjet kanunamet e Perandorisë Osmane të filimit tregojnë se qëlimi i asaj Perandorie në aspektin fetar të përhapjes e islamit ka qenë i orientuar vetëm të popujt që nuk kanë qenë ehlul kitab, si pas shprejës tyre, që nuk kanë qenë, nuk e kanë pas një libër të shpalur, dhe këtu hynë këto fetë monoteiste të njohura, dhe më thonë, krishterimi me katolicizmin dhe ortodoksizmin, dhe ebreizmi, këto tri, dhe më thonë, ata kanë pas objektiv ta përhapin islamin pikrisht të ata popujt të cilët nuk kanë pas libra të shpallur. Ndaj tyre ka pas një program, por ndaj popujve të cilët kanë pas libra të shpallur, i kanë taku një konfesioni që ata i kanë njoft këte, dhe më thonë, me ligjet osmane, ne nuk kemi as një element që mund të naqojt deri ta jo se islamizimi shqiptarëve është bërë me dhunë. Kjo është tezë, është bërë me qef. Me shumë qef. A lutëm, ta tha profesori fort bukur. Unë po e them atë që ka mendoj unë, edhe në basë të saj që ka... Unë më dëgjova shumë gjera të cilat... Unë dëgjova shumë gjera të cilat nuk pajtohem me to. Por, unë do t'i shprej ato që për cilat jem shumë i bindun, që ka po them. Shqiptarët fenë islame e kanë pranuar me qef, me dëshirë, me zedin e tyne të drejtë. Për këte mund të kemi, mund të i referohemi... Ato që tha profesor Mala? Ne për këte mund të i referohemi... Pse arsyet janë do t'i shpjegoj pak ma vonë. Ne për këte do t'i referohemi edhe një elementi tjetër. Shqiptar
që kanë pranu islamin, ka pas edhe para ardhjes se Osmanëve në këtë Trojë. Dhe është dokumentuar. Shikon, mu po mjen keq, profesor, vetëm për një arsye po mjen keq. Shiqoni, gjaj sekond. Ju, domethënë, pi paraqitni sultanët me logjikën e Sodit, me një logjikë 100% paqësore, që s'është ashtu hiç. Jo, të lutem vetëm një sekond. Nuk është e vërtetë që po i paraqes ashtu. Në qoftë se sultani ka heq kokën vllaut vet për me marr pushtetin. Jo, ja, nuk është tjetër sen, sepse ju po i lidhni dhe po i bëni aq paqësor sultanët saqë ato në një farë mënyrë po themi kanë qenë vla. Jo, jo. Dhe po e ngatroni shumë. Un po them. Ata kur ju ka dash feja, janë shërbyer me konceptet islame. Shiqoni, un kur po nuk them. Nuk ju ka dash, nuk janë shërbyer me konceptet islame. Ka qenë një shtet që ka funksionuar me ligje. Apo na e shpjegon profesor ta këtë pengmarin, apo na e shpjegon pengmarin. Shpjegon a pengmarin edhe pas taj po diskutat. Është krejt emocionale. Ne tash po hymë në qashtje të ndryshme, po nuk po e respektojmë atë parimin e kohës për cilën po flasim në fillim, dhe nuk po e respektojmë atë për cilën... Për cilat për momentin mendoj këtune, nuk kanë qenë tema diskutimi. Qështë ka qenë autoktonia, dhe ju zëtri... Kjo ka të bëjmë, profesor. Mirë, atëre dhe të themi thjesht, pse gjesh kastriotin e munë si thmin, peng dhe e qunë? Pse murën dhe me qindra edhe me mirë të rëmës për tjerë? Veç pak, veç pak. E vërteta e shqiptarëve të Kosovë. Shqoni, veç pak, ju lutem. Dhe për dhe me... Filimisht, Osmanët në Trojet Balkanike kanë dëpërtuar si themi, ju kanë ofruar sundimtarëve balkanik, vendës, ju kanë ofruar vazalitetin. Dhe këtu është ajo një defekt i historiografisë shqiptare që nuk e kupton drejt këtë çështje. Shteteve të cilave ju ka ofruar vazaliteti dhe kanë lidhë një marveshtje me sultanin, sultani i ka lënë të lirë që ata të zhvillojnë shtetin e tyre si të dojnë vetë. Me qëfar ligje të dojnë vetë, me qëfar do pushtetit të dojnë vetë. Nuk është përzi. Në momentin kur është prish marveshtja vazalitetit, atëher, ai vend nuk është quajt më me terminologjin osmane si Darul Islam, po Darul Harb, jo si vatër e islamit, e paqës, po si vatër e luftës. Prandaj, kur është shkelë marveshtja vazalitetit, ai e ka shfrytzuar të drejtën për me trajtuar atë vend si vatër të luftës. Dhe ka okupu, dhe ka... Të lutëm, ne mundemi këtu me nxjerrë, më të ndihmoj dy orë në qofë se ki dëshirë, unë për vetë nuk kam dëshirë të ndihmoj teoritë të pranërisë osmane, lidhë me shpëndarën në njërë vallënetare, format në ndryshme, mbi hapsirën time shqiptare, si dhe mësë, është të ju personali, pra nena... Po e vërteta nuk qëndron fare, s'është ashtu? Jo, profesor, po flasim me fakte. Lutem, pikërisht me fakte, pikërisht me fakte. Cilat janë faktet që i kundërvijnë fakteve të zotëriu? Që është fakti se shqiptarët e kanë pasur në atë kohë një fe dhe kanë qenë të ndarë. Nuk i kanë pasur një fe, jo, kanë pasur dy fe. Ani dy fe kanë pasur. Për këtë dersh kanë qenë të ndarë dy fe. Kanë pasur edhe një kategori tjetër që kanë. Nuk ka popull në botë. Dhe nuk ka popull në botë i cili mundet në mënyrë paqësore të pushtimin, një, dy çështje të bën, një, të pranon pushtimin, dhe dy, të pranon një fe tjetër, që është në krahasim atë, 1500 vjeçare, unë e kam një kam dhe për pranoj pushtimin në mënyrë vullnetare, dhe 1500 vjeçare për kam një fe, dhe për pranoj tani një fe tjetër në mënyrë vullnetare. A keni fakte, ka fakte? A ka fakte që shqiptarët nuk e kanë pranuar, do më thonë, Islam, natyrshme, e kanë pranuar me dëshirë? Shikoj sa shqiptari ki të shpëndarë ti në përvistit të ndryshme që jenë marë, dhe jenë dëpërtu nga vistit shqiptare në këtë kohë, për shkak se kanë pranuar fenë muslimane. Ose ka kundërshtu. Në shtetin dhe të drejtën thuhet kështu. Veprat penale kur parimrisë osmane ka qenë të ndara në dy. Në vepra penale ku në shtetit dhe fesë dhe vepra tjera për të cilat parimrisë osmane nuk i ka interesu. Kështu thuhet në historinë e shtetit. Dhe çdo kush si ka vepru ku në parimrisë osmane në çfarë do drejtimi qofë fetare tutje, një, dënimit me vdekje, dënimit me depërtim, pa shitje, pa kurgjot, duke i quajtur në përvistje të ndryshme
për te Anadolit, deri në Siri, në Egjipt dhe venet e tjera, jashtë të shpëndarën gjitha unë të prandërisë ku kanë qenë. Dhe këte në flasin, për që se marim, e kjo për që jemi me dhunë, është sigurisht me dhunë, absolutisht, qëndroj i patundur në te, se asë sot kusht pranën kërkur një, asë një pështim rrash një përmë. Për së malën tani edhe ju. Po, kështë shkojmë ndimim është. Prapë ju reaguat, ka shi këta që tha Zoti Krasniqi që shqiptarët islamin e kanë marrë me dëshi. Procesi islamizimit është një proces, nuk o kry për një dit, nuk o shkry për një vjet, ka zgjatë me cindra vjet. Pra ndej gabimet jonë që po generalizohen, edhe nëse thuhet është kry procesi islamizimit mënyrë vullnetare është gabim. Pse është gabim? Për arsye se nuk e kemi thënë krejt vërtetën, e kemi thënë një pjesë. Mënyrë vullnetare është kry nga aristokracia që dha për me rujt pozicionet e veta e ka pranu në fazën e parë. Ndërsa kur flasim për masat, ky proces e ka një problem. Termi dhunë është koncept shumë i gjerë. Edhe tash termin dhunë mundemi kuptu në format ndryshme. Dhunë mund tjetë për shembul dhunë në konvertimet fetare kanë shkaktu malazezet 1912 në pej edhe në Dugagjin ku i kanë detyru edhe i kanë pushkatu ata që s'kanë pranu me u konvertu. Mirë po termi dhunë në parandorinë osmane është koncept ma i gjerë për mes presionit taksave, gjanave tjera që nuk duket në mënyrë direkte, për në mënyrë indirekte po. Prandej, kjo është elementi tjetër që e komplikon edhe e bën ma problematik procesin e islamizimit. Elementi tjetër që u përmend argumenti, qysh mundemi me spjegu procesin e kriptokatolicizmit që është prezent të shqiptarët. Kripto do të thot i mësheft, katolik i mësheft. Nëse kanë pranu në mënyrë vullnetare, pse kanë bajt mësheft katolicizmin? Dhe më thonë, është proces i cili është shumë kompleks edhe nuk guxoj me generalizu. Në anën tjetër, është edhe një element që deshta me potencu për hirë të shiquzve, një element që lidhet me procesin e islamizimit edhe e tregon ndoshta në mënyrë shumë indikative se qëfar roli edhe qëfar reflektimi ka pas procesi islamizimit. Është termi për emrin shqiptar, u potencu në fillim se shqiptare gjatë historisë e kanë ndru emrin në fillim gjatë periudhës mesjetare kanë qenë të njoftur me emrin Arber. Shqiptare që kanë migru në shekullin e 15 para ardhjes osmanve e kanë ndrujtat emrë edhe që në Arber breshet e Italisë, breshet e Zares. Termi shqiptar në paracitet në formën e mbiemnit në shekullin e 14, po është rast individual. Prej shekullit 17 e kemi termin shqiptar. Edhe na nuk e kemi shtru këtë biset, pse ndru me emrin, pse s'na pëlqej emri Arber, pse tashu du të me ndru me përdor emrin shqiptar. Kjo tezë nuk o shtru në opinion. Deri në fillimin e shekullit 18, e kemi kuvendin e Arbrit, 1703, nuk thuet kuvendi shqiptar, po kuvendri e Arbrit. Atër shtruat pytja pikrisht për këtë masovizimin e islamit, pse u ndru kjo element. Pranimi islamit e futi një element i cili e rezikon të qenjen shqiptare e duaj gjetë një mënyrë për t'u kaluar, e u kalu në mënyrë shumë të suksesme. Shqiptaret derisa ishin të krishterë, si kurse ortodokset edhe katoliket e rujten e emrin e vetë Arber. Në momentin kur filloj islamizimi, me gjithë si ishin të njajt, në gjuhë edhe në elementi tjera, në ndanë të elementi fetarë. Prandej, elementi Arber rezikon të tindanë të shqiptaret në Arber katolik edhe në shqiptar të cilët e pranun islamin, prandej u largu termi Arber edhe u fut emri shqiptar për ta tregu unitetin edhe të katolikve dhe të muslimanve edhe ky term nuk u kundërshtu asë nga katoliket, asë nga muslimanit. Prandej për neve edhe rilinda si temuren këtë tezë edhe e zhvillun termin shqiptar duke e shiqu si element të përbashkët edhe të shqiptarve katolikë edhe të shqiptarve musliman. Prandej, kjo element e tregon ndoshta se na pijapin shumë ma te për rëndësi islamizimit edhe qështjeve fetare se sa proceseve tjera historike. Për shqiptarin, feja ka qeni rëndësishme. Mirë po, emrusi i përbashkët në bi fetar, në bi regional, e them pa modesti edhe pa romantizm, ka qenë në atë kohë, edhe nëse s'mund të flasim për kombin, ka qenë termi shqiptar që i ka lidhë, edhe rujtja e identitetit e tyre, për mes një emri i cilje në nënkuptan edhe të krishterin edhe muslimarin. Prandej, procesi islamizimit... Po, vetëm shkur tani dhe juve. Vazhdo, profesor. Shka të vazhdoj të shumë. Vazhdo këto që tha Zoti Krasniqi. Pa që ne, edhe ju faktikisht reaguat kur e thadë që shqiptarët janë islamizuar me dëshirë. Përgjigje të prerë me një fjali, me dhunë, apo me dëshirë, unë nuk kam.
dhe gabot shumë çdo shkencëtar serios në thjet. Është shumë komplekse. Por pyetja fundamentale që du ta plotësoje këtë debat është që ende nuk e kemi dhënë përgjigjen. Përse një popull për skajdetit i holl dhe i gjatë me rrezatim nga Vatikani, që rrezatonte Vatikani dhe Venediku, për gjatë Adriatikut, një det me dy vende, pse në matë madhe, ki popull, me porti si Shkodra, Lezhë, Durrësi, e poshtë, më lartë, deri në Kotor lartë, në masën matë madhe, u konvertuan. Kësaj pyetje fundamentale, historiografia jonë ende përfundimisht nuk e ka dhënë përgjigjen. Nuk e ka dhënë përgjigjen. Edhe unë s'kam përgjigje definitive për këtë çështje. Ta dëgjojmë zotin Krasniqi. Ndoshta të qëndroj në atë pikpamjen time se kryesisht Islami është për hap të shqiptarët me dëshirë, pa dhunë sistematike shtetërore. Dhe këtë, kur e them, kam parasysh edhe ligjet osmanen, bazë të cilave ka hecë ky shtet, në bazë të cilave ka funksionuar ky shtet, po ashtu edhe fakteve konkrete. Pse një pjesë e historiarëve tonë gjithmonë thirret të elementi të material, sa i përket kur është fjala për çështjen e islamizimit të shqiptarëve, ndërlidhen me interesat e aristokracisë vendase dhe nuk e shohin fen që është gjithsesi është një element tjetër, është një element shpirtëror, nuk e shohin fen duke krahasuar se si ka qenë gjendja në kish pikrisht në kryeqendrën e Bizantit në atë kohë. Kur shumë historian, studiues të Bizantit, tregojnë se ka degraduar diskutimi për çështje fetare deri në çështje banale për të cilat nuk ka pas ndonjë interes të veçantë as filozofia fetare, as vetë besimtarët që i kanë taku ati besimi. Kështu që unë them se Islami, si një fe e re, sigurisht që ka sjellë risi edhe në aspektin e besimit, në aspektin e bindjeve. E ka kristalizuar çështjen e monoteizmit. Ka pas shumë elementet të cilat i ka përçafuar ma me dëshirë popullin shqiptar. Dhe unë nuk dëshiroj ta konsideroj popullin tim popull interesgji, që përshka që materiale pas kanë truë feje, po unë mendoj se pikrisht kanë qenë bindjet e tyre, kanë bërë një zgjedhje që për ata ka qenë e drejt, dhe sigurisht për ta konstatuar këte, neve na duhen studime të gjendjes si ka qenë organizimi kishtar, si ka funksionu. Dhe sa i përket trojeve shqiptare, sa i përket trojeve shqiptare, unë dëshiroj të ashtoj atë që përmendi profesor Mala, sepse kishat tona këtu kanë qenë në duart të huajve, kryesisht, dhe ju kanë shërbyer interesave të huajve, dhe nuk ka pas një vetëdijsim të atil që kisha me marë karakteristika kombëtare. Dhe nuk ka pas një përpjekje për fatkeqë. Se sikur tishte, po mirë, ajo periud kur principatat shqiptare kanë pas karakteristikat shteteve dhe nuk bëri asnjëra prej atyre principatave që ta bëj një kishë shqiptare në atë kohë, kjo fletë edhe për një vetëdije të ulët në këtë aspekt. Me leje një pasim të vogël. Për fatë kështë, shumë e shkurt. Me leje. Tash, me shqiptarët. Është edhe një element që dëshëroj une me korrigju. Ajo që ka tha profesor Mala, se shekulli 17 është shekulli i konvertimit shqiptarëve, ajo është pjesërisht e vërtet. Sepse shekulli 17 është shekulli kur ka dominu popullësia muslimane të shqiptarët. Kur ka dominu dukshëm. Kurse fillimi i përhapjes islamit e kemi qysh në dekadat e para të vendosjes pushtetit konkretisht, po ashtu... Kuvendi i Arbit që tha kolegës e ndërpes, kuvendi i Arbit, është thirrur me dekret papnor, shpëtohet çka mund të shpëtohet matan Adriatikut se s'ngeli asnjë katolik. Te krishterët shqiptarë, po them diçka që gjykoj se është fundamentale. Duhet dalluar të ortodoksë dhe këta katolikë. Që në mesin e 15-tër, kur bie Bizanti bashkë me qindrën e saj, tutor i këtë bosët ortodokse është sultani ma, s'ka perandor Bizantin. Edhe ka një bashkëveprim, bashkëkoordinim të veprimeve në teren, si në aspektin kjerarkik, edhe të grumëllimit taksave, qetit Osman dhe peshkopëve
ortodox. Ndryshon çështja me katolikët, është më komplekse. Psi, Perandria Osmane, armiq permanent dhe sfidë serioze, në perëndim kishte botën katolike. Dhe katolikët vendar, natyrisht, i shifte si rrezik permanent. Çdo i huaj, çdo vizitor, çdo prit katolik që kalonte detin dhe vizitonte kishat që ishin në mas të vogël më në këtë kohë, tapsirët shqiptare shifishin me si dyshues, duhet dalluar, dhe kontributi tyre është i madh në kulturën shqiptare, sidomos që ndihet sidomos në shekullin 16-17. Por të shteti Osman kur t'jemi, nuk duhet futur me 5 fjali këpun, nuk bëhet me një debat, nuk kalot aq shpejt me fjalit dhe mendimet të prerës si me prerë me shpatë. Shqiptarët të lutën, vetëm një minutë nëse ke durim të ndëgjesh, shqiptarët e lidhen fatin e tyre, se humbën e patën një rast dhe humbën luftën, lufta fizike e madhe të cilën dhe çdo musliman e respekton sot, për mendimin tim, e gjergj kastriotit u mbill me disfat ushtarake, por miti mbietoi dhe ai shërbeu shumë, edhe sot na shërbeu, para 10 vitesh na shërbeu dhe do na shërbeje, por fizikisht humbëm. Elita ose u konvertua ose kaloi deti. Dhe vazhdoi procesi me pranu realitetin e ndodhe. Edhe realitet ishte Perandria Osmane, ishte, nëse mund të krahasojmë, si Shtetet e Bashkuara të Amerikës në shekullin 20. Një fuqi globale, e cilë lëfton në kufit e Persis dhe derin toka të Ungaris, përbalë Rusis dhe përbalë me flotën me zdej. Shqiptarët që ka ishin? Ishin një bot e vogë lokale, me një epizod të lavdishëm, të për interesant, të cilët bashkë me Bosnjakot u bon aleat lokal në Balkan dhe i shërbir me devëshmërit madhe saj. Dhe fati keq ndodhe mandej. Kur erdi shekulli gjatë, Osman, që u shekullin 19, dhe Perandria po zbehej, edhe ushtri për tokë, bashkë me to ushtri me dhe ne. Kjo është fatin, e ndajtëm fatin me to. 5 shekulli. Ne me në kamon në dhunë, në kanë qëtë njëna. Unë apë mendimit të mija, profesor, ti ke tuat, unë apë lutëm e zëtë mu. Shiko, këto është me rëndësi se... Këtu i një këtë të interpretu si pas vullnete dhe si pas pikpami u ideologike që i keni, për është në bërë normal. Ne mi thyrëm në televizor, këtë për me dhunë opinion. E hupi luftën fizikisht shumë bukur atë. O profesor, ti je Mohamed, me emrin unë jam Nuri. Po më intereson. Po s'është marrë ti që ozot ni. Po tani. Po ti a bën jemi ardhur për shqiptar ti zëri. A bën ti lësh shqiptar? A bisedojmë ozot ti? Si po na ndit brapa jo. Po dëmë profesor, gjithë shkurt, sa e bëjmë rreth një debati. Jemi të përmbyllur. Rreth një debati që është jo fort produktiv, po debatohet shumë. Edhe funja funit është shkogja e lidhet me të vërtetën e tonë. Është pjesë e vërtetës dhe që është pjesë e historisë tonë. Shiko Kurab, unë nuk është... Që është ja për fjallë mas profesor Frashe, kësha thonë të fja vitri e kërë. Po, pa tjetër, pa tjetër. Lutëm, profesor, ma me të lutëm. A, për dhëtë? Urna, urna. Propa, propa. Skara së një problem. Ja, fa pas te, pas te. Ta shi, kur është profesor Mala këtu, që është medievist, është ekspert i kësaj periudhe dhe një fenomenin, me ju thënë drejten unë ndjem pak inferior dhe nuk kam qef më mfut fort në këto thellësit shkencore ku zëtëria shumë kompetent. Kur flasim për shekullin 19 dhe fillim shekullin 20, ndjej pak kompetencë aty me që jam i specializuar. Me shkurt, frashër bjerë. Shumë shkurt. Na duhet të shofim shqiptarët në raport me Perandorinë Osmane. Musë shkam interesën me esplikgu fenomenin e Perandorisë Osmane, dhe i ku ka qenë, që ka bëjë tjerë, mardhënja me shqiptarët. Dhe tash, shofim përpjekin e pashalëqeve shqiptare. Perandoria Osmane u mundua që ti instrumentalizoj dhe përmes pashalarëve shqiptarë ta qeveris më lehtë teritorin, që ka ndodhi? Kur pashalarë shqiptarë shfaqen pretendime për të kriju një lej autonomie në raport me Perandorinë Osmane, ajo i shkatëroj. E kemi rastin edhe të Alipasht të Pelenës, që kënohet edhe në kanë, koka dhe trupe e tjerë. Bashkë me Alipashen, u masakruan edhe 300 feudal tjerë, do më thënë aty, vim më tej, në kohën e rilindjes, rilindjesit u ndoqen, sepse Perandoria Osmane lejon të shkolla vetëm slave dhe greke, edhe shkolla Osmane, pas një shkollë Shqip nuk e lejonte. Për kundër ides që kishte pretendime që të hapen shkolla kombëtare. Vim tek lidhja shqiptare e Prizrenit, para kësaj tek vilajetet shqiptare. Teritorit shqiptare, geografia shqiptare undon 4 vilajete, dhe këtë që të sundohet më letë.
Ideolog të rilindjes kërkuan nga Perandoria Osmane, nuk kërkuan pavarësi, kërkuan autonomin si fazë kalimtare, sepse ishte shembulli që ndoqen gjithë popujt e Ballkanit që kryuan shtetet e tyre kombëtare. Perandoria Osmane nuk ua njohu. Erdhi Kongresi i Berlinit, me miratimin e Perandorisë Osmane, territoret shqiptare u cuptuan. Shkojmë pastaj, nuk ndalemi shumë. Që nga viti 1878, lidhja e Prizrenit, dhe 1910, kanë ngjarje më shumë kulturore që i kontribuan rrugtimit të shqiptarve për pavarësi. Kryengritja shqiptare vitit 1910 në Kaçanik, do më thonë, kjo është jashtëzakonisht një shurja asaj kryengritje të mërësisht. Masakrat që i ka bo Perandoria Osmane, hinë pyti njërës në për Karadak. Pastaj, u zhvendës kryengritja shqiptare në Malësit mbi Shkodrës. Edhe aty u shua me dhunë. Pastaj kryengritja e përgjithshme e vitit 1912 filluan luftrat ballkanike. Në momentin që Perandoria Osmane e pa që është pas zonja për të mbrojtur territoret e veta, sepse shqiptarët ishin nën Perandorinë Osmane, tu zbahet fjalë për mbrojtje të shqiptarëve nga ana Perandorisë Osmane. Erdhi konferenca për territorin pra. Erdhi konferenca ambasadorëve në Londër dhe prap Perandoria Osmane, domethënë edhe ishte pafuqishme edhe për të mos humbur territoret që ndërka historitë territorit. Avan të lutem zoti Karab një fjalë në fund. E unë do të them vetëm këtë. Shkurtë. Me rënien fizike ose me humbin e luftës në vitin 1478 kur Lek Dugagjini, si rënja e Kurujës së Turqisë, përfundimisht. Në histori shtetëve së drejtës, flitët thuhet se mbi 300.000 njerëz janë detyruar të lëshojnë hapësirën shqiptare në përgjithësi. Një populli, ti hekësh 300.000 njerëz, që tash mi hek 300.000 njerëz, një popull që ka 10 milion, e kuptohet në ata njerëz që të kanë qenë më të përgatitur, më të aftë, njerëz që kanë qenë të kulturës, të arsimit, të armës, të organizimit, pushës dhe tutje, bjen një popull në gjenje shumë të rëndë, që i duhet shekuj të tërë, për të ardhë dhe të niveli që të mërë vetë vetën. Në këtë kontekst ka qenë me shqiptarë. Edhe në këtë kontekst e kemi rilinën komptare, lidhën shqiptarë të prezidentit edhe matutia. Dhe të ju thëmë sinqerisht, në fund për fundim e shlutëm. Deri në shpallën e pavarësisë komptare, nuk shof asë një punë, aktivitet për veprim, qoft intelektual, qoft diplomatik, qoft ushtarak që Perandoria Osmane ka bënë favor të shqiptarëve. Krejtësisht shqiptarët ka qenë jashtë rrjedhave të politikës tillë të ndërmata. Mund të flasim për shqiptarin, mund të shiroj të Osmanin dhe për tjerë që ka vënë. Ka shumë gjëra të cilat nuk shëndrojnë, sepse nuk janë të bazuara në fakte, po janë me hamendësime dhe literatura kryesisht për historinë e shtetit dhe së drejtës të shqiptarët është ajo literaturë që është krijuar gjatë periudhës moniste, për fat të keq. Shumë bukur ndjen bili, edhe edhe periudhë po se ka dhënë teori. Jo, ajo ka dashur të cilat ajo ka dashur të interpretojë historinë sipas shefit vet. Ktu është problemi. Vazhdo. Edhe shiqoni. Një element që duhet të pas parasysh është ajo se Perandoria Osmane deri me luftën e madhe të Vjenës deri në vitin 1683 kur e ka humb luftën dhe kur ka filluar një këthim prapa, një degradim edhe ekonomik, edhe ushtarak, edhe kulturore, tjera, tjera, deri atëherë, sigurisht që ka pas tendenca të sundimit të centralizuar. Por, pas këtyre luftrave, shqiptarët kanë qenë vetë faktor të cilët i kanë dalë zotë këtyre Trojeve. Dhe për këte ka shumë argumente, se shumë familjet që janë formuar pastaj prej atyre familjeve dhe pashalloqe shqiptare, si Bushatlit, si Mahmud Begollet, si Kryezit, si e tjerët, Vlorajt e tjerët, pikrisht në atë ko janë fuqizu edhe ushtarakisht, edhe ekonomikisht, dhe pikrisht në atë ko ka filluar një ere re, një etape re e shqiptarve, kur janë këthyë shqiptaret vetë vetës, kur janë këthyë kulturës tyre, në gjuhë, në letërsi e tjera e tjera. E di që kemi shumë për të thanë. Është një qashtje e tjetër, por si përfundim për them, që ne kemi shumë qashtje divergente që i kemi me shtetet fëqinje, dhe me ato mund nuk më bregosin. Por qashtjet që i kemi divergente, që i kemi mbrenda, këto mundën me qenë shumë të rrezikshme.
Këto si... mundet me qenë pyka në unitetin komtar tonë. Prandaj duhet me pas kujdes që ato të trajtohen me argumente. Jo me dëshirat dikuj, sepse argumentet... Nuk ka të dëshirat asti ne qopë se mështetim në ideologi, zotri, per kohen një të folë bi ideologi në tilë dhe unë nuk thash asë njerë kur gjo. Dhe gjo, s'kemi shumë kohë, profesor Mala. Profesor Mala. Kjo është shumë e rrezikshme në qopë se ne nuk i te i kalojmë dhe nuk dominon e vërteta shkencore. Profesor, pa e pa veshur me ideologi. 2 minuta i kemi, profesor Mala. Ajo që është më rëndësishme që shqiptarët kanë jetuar në këto troje, do më thonë në ardhëm në përfundim, por vetëm që kanë pasur ato problemet e tyre me perandrinë Osman, do më thonë gjatë sundimit Osman. Kjo është më rëndësi, do më thonë, dhe duat ma japësh një mesaj për fund, do më thonë, ose një përgjigje përfundimtare që shqiptarët, perandrinë Osman i ka gjetur shqiptarët në Kosovë. Atër, nuk kanë qenë shqiptarë. Absolutisht. Pikrisht, për këto si përfundim. Kontinuitet i Ilir Arbëror, tash e tham edhe në fillim që po pranohet edhe prej tjerëve, dhe ajo më bënd të ndihe mirë, edhe ky element... Adi pëse po e bëjë këtë pitje, me ma plëcu si përfundim këtë titull të emisionit. Absolutisht. Tash nuk është koha për me jap argumentet e tjera, mirë po historiografia edhe shkenca serioze historisë, kontinuitetin Ilir Arbëror e pranon jo vetëm në teritorin e Kosovës, po edhe në një teritor ma të gjërë, medievalistët e njohur, jo ne shqiptarët, po Jeriqeku, Shuflajt e të tjertë, në periudën mesjetare thonë se teritori i shqiptarëve është teritor i restrikcionit, jo i ekspanzionit, jo i shtrirjes. Prandej, në këtë kuptim, nuk ka dilema që shqiptarët ishin... Prandej, nuk e shtova që diskutimun e këtë emision. Absolutisht, dhe më thonë, ky është mendim. Qëllimi, tema tjetër, ose aji elementi tjerë të cilin e diskutuam, raportet me perandorin Osmane, duhet me ishiqun kuadrët kohës edhe në të hapsires. Për juda e shekullit 19, fundit e shekullit 19, edhe fillimit e shekullit 20, e gjeti perandorin Osmane të shkatruar. Perandoria Osmane në këto rrethana e bëri një gabim, sidomos gjënturqit të cilit e kishin marë nacionalizmin përëndimore dhe dëshironin tani tja i ponojnë pjestarve të tjerë, i bënen një gabim strategjik, një gabim për faktin se shqiptaret i logaritën si Osman edhe nuk ju i dhan të drejtat mënyrë që ata të mbrohen vetë vetiu. Rasti Kongresit Manastirit flet vetë vetiu, pengesat për shkollim, pengesat e luftrave që u bën gjatë kryengritjes të vitit 1910-1911, bënën që shqiptarët të hargjohen në luft me perandorin Osmane dhe tjenë mandena në perandorin të jenë pa shumë. Për mu mbroj. Shumë faleminderit që ishit pjesë e emisionit tim, ka që kishim kohë në më thonë për këtë diskutim të ndruar shikus, edhe juve ju faleminderoj që në ndoshet për këto rreth 2 orë në emisionin randevu, ne shemi të shtunën tjetër më një mbeqë.